Filloreta i kthehet keq me Vlanit, reagon Antonela. Ai u kthye në përputhem për të gjetur dashurin, por situata aktuale me Vlan Shabës gjatëson me atë të sezonit të kaluar. Mes tre këndëshit Antonela me Vlan Lediana. Këtë sezon ai gjendet sërish me dy femrave, Efit dhe Filloretës. Sot në takim, mes me Vlanit dhe Efit, Filloreta e pakënaqur u shprehur se nuk është as Lediana, as Antonela. E me qënë se u përmën në bised, Antonela nuk është seo komentin e pik në video në postuar për këtë takim. O me Vlan, krehu pak, komenton Antonela.